Ήρθε και μια άλλη. Unë jam Elona Hasmujaj, pedagoge në Fakultetin e Shkencave të Edukimit të Fakultetit të Universitetit të Shkodrës. Gjithashtu jam pedagoge jashtë me pranë Universitetit të Tiranës. Arsyeja pse kam ardhur sot këtu nuk motivohet nga interesi personal, por nga bindja e thellë që jemi në rrugën e duhur, në drejtimin e duhur. Me organizimin e ri të pushtetit vendor, Malësia Madhe konceptohet si një bashki me vete, një bashki me më shumë përgjegjësi, një bashki e cila meriton të drejtohet dhe të uhiqet nga parimet e politikave europiane të zhvillimit. Sot jam këtu për të mbështetur kandidaturën e zotit Tonin Marinaj. Prandaj ju ftoj që të bashkoni zërin tuaj me zërin tim dhe të votojmë për kandidatin e duhur, zotin Tonin Marinaj. Përshëndetje vlezër e motra të Malësisë Madhe. Përshëndetje zotin kryeministër. Mirë se erdhët Malësinë tonë të bukur. Vlezër e motra, për gjithë ata që m'njohin dhe s'njohin, unë jam Ilir Broçi, vjen nga një familje prezentuar e Malësisë Madhe. Me profesionin mjek i punësuar në qendrën spitalore universitare në Tiranë. Vëllezër e motra, arsyeja unë kam pasur fatin dhe të punoj dhe të jetoj me të zotin Tonin Marinaj në qendrën spitalore universitare në Tiranë. Të dy kemi patur posa të lartë të drejtuese. Tonin Marinaj është një drejtues i mrekullueshëm. Ai ka treguar vlera të larta profesionale, vlera të larta menaxhuese si një administrator i shkëlqyer. Gjithashtu vlerat e larta humane, duke pritur dhe përcjellur në çdo kohë njerëzit e nevojë. Vëllezër e motra, natyrshëm lind pyetja, pse duhet votojmë ne për Tonin Marinaj? Po, është shumë e thjeshtë të përgjigjesh kësaj pyetje. Unë e dua vendin tim, unë e dua vendlindjen time, e dua Malësinë. Prandaj edhe është prandaj duhet të votuar Tonin Marinaj. Bëj si ti bën një ndër të madh Malësisë Madhe, duke votuar gjithë ne së bashku. Vëllezër e motra, Malësia e Madhe është shumë e bukur dhe me vlerat e larta natyrore dhe kulturore. Po mos harroni, Malësia e Madhe ka dhe 4 halle dhe probleme. Ka rrugë të pashtruara, shkolla dhe qertë të pa ndërtuara, ka shtëpi të shkatruara, ka fshat, mja fshatra pa ujë dhe pa drita. A duam neve që të realizojmë njëherë mirë këto probleme të Malësisë së Madhe? A duam neve që të mbyllim njëherë mirë këto probleme, të votojmë kandidatin për Shqipëri, për Shqipërinë Evropiane, zotin Tonin Marinaj? Ndaj gjej rastin këtu të përshëndes fort nga zemra kryeministrin e Shqipërisë zotin Edi Rama, deputetin tonë të mrekullueshëm zotin Tomlis Terkaj, për të dhërat madhe që i kanë bërë Malësisë, duke kandiduar të zotin Tonin Marinaj për kujtar bashkëpie. Gjithashtu gjej rastin të bajthirë gjithë malësorve, kudo që janë, të mbledhme të votojmë për Tonin Marinaj, të votojmë për vlerat e këtij njeriu, të votojmë për drejtimin e duhur. Të votojmë që Malësia të jetojë më bukur. Faleminderit. Gjithve, nga unë Mimosa Arfisi, deputete e Shkodrës. Dhe ashtu ka një orë të Malësisë Madhe, që ka shty poet bashkia e madhe e Malësisë Madhe. E madhe në hapsirë, e madhe në gra e burrat mëdhenj, të ti vendi që është nga Shkrimi, Kastrati, Tamara, Kobliku, Brumira. Bashkohen me 21 qershorë dhe presin kryetarin e tyre, zotin Tonin Marinaj. I cili është kryetari i arshëm
i bashkisë madhe të Malzisë. Fitore, sigurisht! Tolini po fitoj, sepse është kandidati Aliancës për Shqipërinë Europiane, një aliancë madhe e kryesuar nga Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë. Tolini po fitoj, sepse ai ka një program që e ka prezantuar mbrëmë dhe ka pasur sukses shumë të madhë. Ju e njihni programin e Toninit, ai është programi për bashkinë e madhe tuajën, është programi për familjet tuaja, për burrat, për gratë, për fëmijët, për arsimin, për shëndetësinë, për rrugën. Kjo është ardhmja e Malzisë Madhe, bashkë me Toninin. Në 21 qershor ju të votoni edhe për anëtarët e Këshillit Bashkiak të Partisë Socialiste, sepse aty keni zonja të shkëlqyera të Malzisë Madhe, të cilat janë gjysma Këshilli i Dashur Bashkiak, dhe e meritojnë plotësisht që të qeverisin Malzinë Madhe. 21 qershori është dita e dur për drejtimin e dur Tonin Marinaj. Përshëndetje motra dhe vëllezër. Unë jam Elson Bajrakurtaj, kam lindur dhe jam rritur në Malzinë Madhe. Sot jam inxhinier ndërtimi në Londër. Unë nuk kam ardhur në Malzinë Madhe vetëm të kthej hundën në drejtimin e duhur. Okej, okay? Përtej Barsaletave, sepse Barsaletat janë për krahun tjetër, ne jemi këtu për punë. Unë kam ardhur që t'i bashkohem malësorëve të mi, që t'i bashkohem i qeverisë në drejtimin e duhur, në rrugën e duhur. Malësorët kanë qenë dhe do jenë inteligent. Andaj jam i bindur që malësorët me 21 qeshorë do din të bëjnë zgjedhjen e duhur. Të votojmë Tarit Marinaj dhe të bashkohemi Edi Ramës në qëtë dhe drejtimin e duhur, në rrugën e duhur. Faleminderit. Përshëndetje gjithëve. Përshëndetje banorët të Bashkisë Madhe, të Partisë Madhe. Malzia Madhe sot ka një bashki të madhe, po autoktone e historike. Kjo është puna më e mirë që është bërë deri sot. Këtu gjithna për të shtetë kandidaturën e Tonin Marinaj. Për para se të flasë për Toninin, do flasë për kundështarin që ka Tonin Marinaj. Të dy janë kastrat, për Tonini ka diqa ma shumë, është edhe kastrat edhe komplikas. Sepse, është për origjinë nga kastrati, ka linë arritë komplik. Tonin Marinaj është një person të përhuman, të priaf për të menagjua, për të drejtu Bashkinë Madhe të Malzisë Madhe, ka një familje shumë të mirë, me një regjim shumë të mirë. Prandaj, kundështari që ka për ball, ka probleme me veten e jo me ne. Ka në pashtru disa akuza këtu, edhe e drejton luftën kundra me e si deputet, e jo si kundra kundështari ti, që rivali ti për kryetar bashkije. Ai, bajtirje kandidatit që do ngelli gjithë jetën kandidat se e kanë përvu dhe si familje veç kandidat kanë për të mërë gjithmonë asë e s'kanë për katë postën e kretarë që për para se të futet me menagju bashkin për të konkuru, për të fitua me menagju bashkin e publikut aj duhet të mështetet mirë e të paguj taksat e datimet në biznes dhe veta se vetën tje pat një kontrol nga një grup tax force në bizneset e ti edhe i vunin dispozicion gjithë partinë demokratike, vunin medin e ti që se ka transparente fare e nuk dhjetë se nga i vinë burimet e financimit të mirjesti për thanë që i qeveria po i njel qafë politikisht. Ai, si shka tendencë,
për të shmangë tatimeve taksave, që gjatë gjithë tjetësti nuk ka mërë asni financa si e, ashtu ka tendencë për të gabit, si që gabit i partinë demokratike, ka tendencë për të gabit gjithë qa që ati vinë dorë. Pra nej, aji nuk e ka kontrolin nga tatimeve dhe nga taksat, nga depoteri e këtari bashkisë, por kjo është sistemi që gjithë shqiptarë të pakujnë tatimeve dhe taksat, e aq ma tepër ata që dojnë të jenë drejtues e menaxher bashkive duhet të jenë shumë transparente për publikun. Në qenë se Vëllai vetë ishte kandidat në 2013 për deputet, i thash, taksidar i paliqëm, po i them sër, që ky taksidar i paliqëm që i ka gjobit gjithë studentat e juridikut, Malcit Mallë, edhe në Shkodër nuk ka mundësi me marrë votën e malëzorëve të sinqertë dhe të nëshëm. Nuk du s'flasë shumë për ta, po du t'ju themi gjanë. Kandidati për kryetari bashkije, se e kam thënë në i takim elektoral të në Malcit Mallë që na mush Malcia Mallë me diploma falsot juridikut, pa u drejtuar në bankat shkollës, pa dhënë provime veç duke pagu çmimin dekanit fakultetit, edhe vllai vet Anton Koka që është sot konkurent në bashkinë Koplikut ka i diplomë falsë si gjithë tjerë. Donaj, ju pa i thirrje që Tonin Marina është njeri që i vlenë për të votu. Faktën, këtë person ka njohje edhe ka dhënë kontribut në gjitha fushat për cili do malëzor që jashtë drejtuti për probleme që ka pasë. Kërkoj, nuk kam kërku njësa e votën edhe kam marë Malcit Mallë. Du t'ja them edhe kundërshare politik. Unë e mi votum deri në 2017. Unë kam një garë me Tonin Marinën. Nëse Malcia Mallë nuk e kandidon, nuk e fiton, nuk e votën Tonin Marinën, unë jam gali për të lanë të reqin se kam pasë gjene ka bume, po unë e mendoj që Tonini është njeriu ma e mirë në të vite e ka dhanë proven në gjitha takimit elektorale që ja i ka një mështetje totale. Që që Tonin Marina është kandidati në drejtimin e duhen, kone e duhen, vende e duhen, faleminderit. Kandidoj për kryetar bashkije në Malcinë e Madhe, si përfaqësues i Aleancës për Shqipërinë Evropiane. Duke parë mbështetjen e fuqishme dhe zgjedhjen e rritje në këtë fushat, jam i bindur se malcorët do të votojnë masivisht me 21 qeshorë. Pasi malcorët janë të zgjuar dhe din të bëjnë dallimin. Në mes njeriu që premton zhvillimin dhe mirëqenien dhe atyre që afrojnë abuzime ekonomike politike. Kjo është parë edhe në mbështetjen e besimin që më keni dhënë, dhe tani. Dhe kjo më jep forcë që ta kthej besimin tuaj në një investim real për ju dhe Malcinë e Madhe. Malcia Mallë i ka njëzë kuhur për të vlerësuar dhe vend në punë potencialin e saj. Ajo ka mbështetjen e plot të kryeministit Edi Rama dhe kryetarit të parlamentit, Zotit Ilir Meta.
dhe talentit të Shqipërinë Evropiane, që të gjithë bashkë japin një orientim evropian Shqipërisë dhe malësisë madhe. Në fund edhe investime reale në shërbim të komunitetit tonë. Hyjtore! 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 Zotohem se të punoj vazhdimisht. Të jem në lartësi e turë, si të rëvën të dytyrë me përgjegjësi të lartë. Dhe do ndjek shembullin e mirë e pozitiv të miku tim, deputetit Paulin Sterkaj. I cili ka punuar që ti dhe punan padave në shërbim të malësove dhe malësisë të madhe. Ju bajthirje që me 21 qeshor të dini masivisht të votime dhe të votoni Aleancën për Shqipërinë Evropiane. Të votoni në nëmën 2 për kryetarë bashkije që si bashku të shkojmë në drejtimi e duhur. Ju falenderoj për zemërsisht. Dhe tani para jush ftoj kryeministrin e Shqipërisë, zotin Edi Rama. Përshëndetje edhe shumë mirënjohje për këtë mikpritje të jashtëzakonshme. Në këtë shesh ku ne nuk mblidhemi për herë të parë, po ku sot unë jam pak i trishtuar sepse e gjithë dita që ka filluar në Fusharës ka vazhduar në Bukë dhe sot tani vazhdojmë këtu, ka qenë një ditë në stacionet e qyteteve ku drejton Partia Demokratike. Dhe sot nuk kam pas mundësi që të ndaloj në një nga ato qytete ku prej 18 muajsh ka filluar fry era e rilindjes dhe ndryshimit dhe ku drejtojnë Krye Bashkiakët Socialist dhe Progresist. Por, që nga paradinja dhe deri tani, dita më ka sjell në vënde cilat janë absolutisht njësoj, si që kanë qënë edhe para 2 vjetësh. Janë absolutisht njësoj, si që kanë qënë për para 23 qershorit, sepse në të gjitha këto bashki është sot e gjithë ditën nevoja për të ndjekur ndryshimin e madh të 23 qershorit duke zgjedhur në 21 qershor kandidatën e Aleancës për Shqipërinë Evropiane në mënyrë që dhe Fusharzi dhe Buka dhe Malësia e Madhe, Bashkia e Re e Malësisë Madhe t'i bashkohen lokomotivës dhe trenit të ndryshimit pandalshëm që ka filluar në të gjitha bashkitë ku drejtojnë socialistët dhe progresistët. Është e habitshme se si në këto 18 muaj ne kemi pasur kaq shumë kërkesa, kaq shumë projekte dhe kaq shumë nxitje për të bërë sa më shumë nga bashkit dhe kryetarët e bashkive socialist dhe mazallah se ka ardhur një kryetar bashki i Partisë Demokratike në 18 muaj dhe të kërkoj ndihmë, të kërkoj mbështetje, të vëri përpara qeverisë një projekt për të zgjidhur qoftë një problem të vogël të komunitetit vet. Absolutisht. Sepse për fat të keq në anën tjetër nuk qëndron një alternativë, nuk qëndron një skuadër e cila ka vizion, ide, program dhe leadership, po qëndron një qetë në shpartallime sipër
që fatkeqësisht mban emrin e madh Partisë Demokratike, por në të vërtetë nuk është asgjë tjetër përveç se një trup cirku që shkon nëpër Shqipëri për treguar prandha nga më të çuditshmet. A thua se në 21 qershor, duke votuar Partinë Demokratike, dritat do bëhen qyll, taksat do jenë më të ulta në botë, reforma e madhe që bashkoi edhe Bashkinë e Re të Malësisë Madhe do kthehet përmbys e kështu me radhë. Mirpo, ka një pyetje shumë të thjeshtë për të bërë. Partia Demokratike i thotë gjitha këto, nuk flet fare për problemet me cilat merret bashkia dhe kërkon votat për kandidatët për kryetar bashkie. Ja ta zëmë se në një bashki njerëzit do votojnë kandidatin e Partisë Demokratike. Si do t'i bëj ky këto që thot PD-ja? Si do t'i bëj kryetari bashkisë dritat qyll, taksat më t'ulta në botë dhe si do t'a kthej përmbys reformën e madhe administrative territoriale? Kjo është të tallësh me njerëzit, po në fakt, Partia Demokratike nuk është se po tallet me njerëzit. Partia Demokratike është kaq në drejtim pa ditur, sa nuk e ka problem të tallet me vetë vetën. Partia Demokratike është kaq në drejtim pa ditur, sa kujton se do gjej në për Shqipëri kaq shumë budalej, që ta besoj një prall me cilën shqiptarët u ndanë në 23 qershor të vitit 2013. Në fakt, zgjedhjet e 21 qershorit nuk janë zgjedhje as për parlamentin, as për partitë në Tiranë, as për kryetarin e Partisë Demokratike në Tiranë, i cili nuk dihet në fakt se kush është, po ta zëm se është ty që është. Zgjedhjet e 21 qershorit janë zgjedhje për familjen shqiptare në komunitetin ku jeton. Zgjedhjet e 21 qershorit janë zgjedhje që kanë bëjnë me nevojat e çdo familje kur del nga dera e shtëpisë. Kur del nga dera e shtëpisë dhe ka nevojë që rruga përpara shtëpisë tjetë e ndërtuar, pa gropa, e pastër, ka nevoj që qerdhja ku qon, apo do të qoj, beben e forsa lindur, të ekzistoj dhe të ketë pushtet mira, ka nevoj që fëmijët i qoj në kopësht apo në shkollë, dhe të qita këto, kanë lidhje me bashkim, kanë lidhje me zgjedhje në 21 qershorit, kanë lidhje me ku do të investoj familja votën, ku të da investojnë ata që në familje kanë drejtë të zgjedhin, zgjedhin e tyre, jo vetëm për vete, po dhe për fëmijët e tyre. Tani më thoni ju mua si mundet një demokrat të shkoj në 21 qershor të kutia votimit dhe në vënd që të votoj për qerdën, për kopshin, për shkollën që i duhet, fëmive që kanë shpi, të votoj për një fëmi që është atje në Tiranë dhe i thot vetës kryetar i Partisë Demokratike. Si ka mundësi që dy prindër demokrat dalin nga shtëpia këtu në Malësinë e Madhe, apo atje në Fusharës, apo atje në Pupë, ku ka kaq shumë nevoja që duhet t'i zgjidhë bashkia, dhe ku këto nevoja po u zgjidhen, japin familjes një jetë më të mirë jashtë mureve të shtëpisë, dhe të shkojte kutia e votimit dhe ta hedhi votën në drejtimin e paditur ku e fton Partia Demokratike. Ka mundësi që qoftë edhe antarë apo mbështesë e Partisë Demokratike këtu në Malësinë e Madhe në 21 qershor mundësin që ja u jep letra më me vlerë që mban një qytetar në dorë në demokraci, që është vota, ta shpërdorojnë duke vazhduar të shkojnë mbrapa një partie e cila nëse ka nevojë për diçka, ka nevojë që të zgjohet nga gjumi i thellë dhe të bëhet realisht një alternativë programore dhe një alternativë zhvillimi, në vend se të jetë një
forcë e cila i fryn vetëm sherrit, konfliktit, dasis dhe në vend se do thot shqiptarëve çfarë do bëj kandidati këtu apo kandidati atje për çerdhet, për kopshtet, për shkollat, ju thot votoni për PD-n që të grisim hartën e reformës administrative territoriale. E reformës më historike që Shqipëria ka bërë në këto 20 e kusur vite pas kushtetutës parë demokratike. Po ja ta zëmë se njerëzit po e votojnë kandidatën për të. Si do ta bëjnë takë? Reforma territoriale administrative u votua nga kjo shumicë me më shumë se 84 deputet, sepse 84 deputet kërkon kushtetuta për të kaluar një reformë të tillë, dhe reforma u bë mundur sepse në 23 qershorin e 2013-s shqiptarët vendosën për mes votës që ta bëjmë të reformë. Me që do ta, me që do ta grisin ata reforma? Me 30 deputet që kanë parlament që çdo të ende i numërojnë se ju ikën në njëri? Me kë? Ndërko që malësia e madhe sot është një bashki me potencialet jashtëzakonshme. Mos harrojmë se ky është vendi i dheut të arbrit ku 500 vjet përpara eksportohej rrush për të bërë verë në Venedik. Mos harrojmë se ky është vendi ku deri përpara se të binte rrufeja e Partisë Demokratike nuk kishte metër katror tokë të papunuar. Mos harrojmë se ky është vendi ku kaq shumë njerëz që kanë emigruar kanë investuar për të ndërtuar shtëpi, kanë investuar duke ndruar që të kthehen një ditë këtu, po ku të kthehen? Të kthehen në një bashki e cila është drejtim e dur, apo të kthehen për të kthyer në drejtim e paditur, pasi ikën njerëz nga Shqipëria për shkak të drejtimit paditur. Mos harroni se ky është vendi ku bukuritë natyrore dhe pasuritë natyrore shtrihen që nga fusha poshtë deri në majet e larta të malit. Dhe këtu ka kaq shumë burime, ka kaq shumë pasuri, ka kaq shumë mundësi, sa ne na duhet vetëm t'i bëjmë bashkë forcat, t'i harrojmë në 21 qershor interesat e partive në Tiranë dhe të bëjmë një zgjedhje shumë thjeshtë. Kush është kandidati? Dhe kush janë këshilltarët që janë më pranë nevojave dhe më pranë zgjidhjes nevojave? Çrëndë si ka nëse kandidati është i propozuar nga njëra anë, edhe pse ne nuk jemi një anë, ne jemi një koalicion që ka në poshtin e vet strategjik një partneritet të pathyshëm mes Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, por që shtrihet që nga socialistët deri tek demokratët, dhe demokratët e organizuar në një parti që doli nga shqupi, sepse nuk mund t'ishte më pjesë e shqupi. Prandaj, në koalicionin tonë ka vend për çdo votë, ka vend për çdo kënd. Dhe në fund fare, unë nuk është si u them demokratëve bëhuni socialist, nuk i them antarët Partisë Demokratike grise një flamurin e PD-s dhe ngri një flamurin e PS-s. Unë ju them shumë thjesht, mba një flamurin e Partisë Demokratike, edhe partin duajni, shikojni çdo të ndë parlament, për mos i lini punët ndorë se partia juaj nuk ti të bëj asi punë. Dhe deri kur të mësoj dhe të tregoj se ka mësuar të bëj punë, mire ka punë në parlament, ditë në ejnëte, dhe edhe ata që nuk bëjnë dot pa Saliun, Saliun le ta mbajnë për bret, po për shërbëtor të zgjedhin Toninin.
keni dëgjuar që ata vazhdimisht Doni Dirama i kërcënon popullin se po votuat për kandidatët e PD-s do mbeteni pa ujë, pa bukë. Unë nuk them fare që po votuat kandidatët e PD-s do mbeteni kështu e ashtu se nuk do të ndihmojë qeveria. Unë ju them që kush voton kandidatët e PD-s merë bashkin në qaf, jo se se ndihmojnë qeveria, po sepse ata kandidat nuk janë vendosur aty që të bëjnë punë për komunitetin, po që të bëjnë politik duke i kënduar çdo ditë komunitetit në vesh se fajin e ka qeveria, poshtë qeveria, hajde të rrëzojnë qeverinë, dhe kur njerëzit shkojnë të dera e bashkisë për të thënë si do e bëjmë për qerdhen, do të gjojnë Rama Meta, Rama Meta. Kur shkojnë të thënë, ore s'kemi ujë, na duhet ujë për të vadit tokën, Rama Meta, Rama Meta. Ore na duhet shkollë, na duhet rrugë, na duhet transport urban, e po Rama Meta, Rama Meta. Tani, zgjidhni e merrni, doni të bashkia e Maqedonisë Madhe. Një rreshter të shqupit apo doni një kryetar bashkie. Nga ana tjetër, unë besoj shumë fort se ne jemi në momentin kur duke përcaktuar drejtimin e duhur edhe në nivelin e bashkive krijojmë një forcë më shumë për të ecur më shpejt përpara dhe për të vazhduar një betejë për të ndërtuar në Shqipëri më në fund mbas kaq shumë vitesh një shtet që e gjetëm cop cop deri përpara të mbuluar. Dhe unë nuk ju them që ajo që ne bëmë në 18 muaj dhe bilanci i 18 muajve me të cilin dalim për para jush është gjithçka. Asë nuk ju them se në 18 muaj ne arritëm të mbyllim plagët e pa fundme dhe ka njerë shumë thella që u hapën për 20 ca vjetë. Asë nuk ju them që arsimi, shëndetësia janë ato për cilat ju votuat dhe ne ja dolim në 18 muaj. Por, është e sigurt se në 18 muaj ne i kemi dhënë çdo shqiptari që ka sy për të parë provën e patundshme se ne jemi të vetmit që dim bëjmë shtet. Se ne jemi të vetmit që dim i kthejmë punët në drejtim e dur dhe se Shqipëria në çdo sektor është kryer në drejtim e dur. Unë e di shumë mirë që Maqedonisë Madhe, si kudo në Shqipëri, ka familje që mezi nxjerrin ditën, ka familje që jetojnë në kushte varfrie, ka familje që ende nuk kanë një njeri vetëm në punë. Unë i di të gjitha këto, po unë di dhe gjithë tjetër, që shqiptarët në përgjithësi dhe maqësorët në mënyrë të veçantë janë njerëz mjaftueshmërisht mençur për të kujtuar se sa më shumë ishin të dëshpëruarit përpara 18 muajsh. Sa më shumë ishin ata që s'kishin asnjë shpresë, asnjë mbështetje dhe nuk shihnin asnjë dritë në fund tunelit përpara 18 muajsh. Sa më shumë ishin problemet përpara 18 muajsh. Ai kemi zgjidhur ne të gjitha. Sikur ne të kishim zgjidhur gjitha për 18 muaj, unë do t'ju thosha, unë jam magjistar, nuk jam njeri. Sikur ne të kishim zgjidhur gjitha për 18 muaj, ne nuk do ishim qeveri, po do ishim një fuqi magjike. Ne nuk i kemi zgjidhur gjitha. Kemi shumë akoma për të zgjidhur. Por ama, ne e kemi kthyer Shqipërinë dhe i kemi vënë problemet në drejtimin e dur të zgjidhjes tyre. Shqipëria dhe çdo komunitet mbas kësaj periudhe të shkurtër qeverisë e son ka nevojë për gjithçka.
përveç se për të kthyer mbrapa. Dhe kush thot, hajdeni tani prapë me ne, se ishim më mirë kur ishim më keq, është vetëm duke kërkuar budallëj që t'i shkojnë nga mbrapa. Sepse njerëz të mençur që mendojnë me kokën e tyre, që shohin me sytë e tyre, që dëgjojnë me veshët e tyre, që ndjejnë me zemrën e tyre dhe që nuk të rekomandohen nga shqupi, nuk mund pranojnë që ishim më mirë kur ishim më keq, dhe tani të kthehemi prapë aty ku ishim. Nga ana tjetër, unë jam shumë i kënaqur për një aspekt kësaj fushate. Dhe po ja thosha edhe Paulinit më parë dhe kolegëve të tjerë që kjo është fushata që unë do ta mbaj mend gjatë mbase gjithmonë për një fakt, se ndryshe nga gjithë herët e tjera, është hera e parë që ka kaq shumë gra dhe vajza të përfshira drejt për drejt në fushatë. Është hera e parë që ka kaq shumë gra dhe vajza që janë pjesë e takimeve, që janë pjesë e bashkëpunimeve, që janë pjesë e kësaj beteje, jo thjesht me votë nga shtëpia e tyre, por me praninë e tyre. Dhe kjo është një arritje e jashtëzakonshme. Ashtu si që është një arritje historike që mund ta bëndim vetëm ne, socialistët dhe progresistët, që në 21 qershor shqiptarët do të votojnë për kuvendin e tyre të ri vendor, ku do të ketë 50% gra dhe vajza. Bashkia është shtëpia e përbashkët e komunitetit. Dhe ashtu si kundër brenda mureve të shtëpisë familja zgjidh problemet e veta, ashtu jashtë mureve të shtëpisë është bashkia shtëpia e përbashkët ku komuniteti zgjidh problemet e veta. Dhe ashtu si kundër secila shtëpi nuk bën dot pa nënën, pa gruan, ashtu edhe komuniteti, shtëpia e përbashkët e komunitetit nuk mund të bëjë dot pa gratë dhe pa vajza. I keni parë 20 ca vjetë, këshia dhe komunave, mbushur plot me burra, pas i grua, gjysë ma të dehur, gjysë ma të nxehur, gjithja shloje. Ndërkohë që sot, duke pasur 50% gra dhe vajza në këshillat bashkiak, në kuvëndet, sepse janë realisht kuvënde vendore me bashki, kaq të mëdhaja, ku ka përfaqësues nga kaq shumë komunitete, kemi sigurinë se të paktën gjysma e këshillit nuk e humb asnjëherë fokusin nga drejtimi i dur për të zgjidhur problemet konkrete. Më shohin dy burra që më shohin si me inat. Mos më shihni me inat, miqtë mi, sepse edhe unë si ju jam dhe ne bashkë dim që ne burrat e humbim shpesh drejtimin, po mos ishin gratë, ne do a kishim vështirë që ta gjerim drejtimin e duhur, ndërkohë që gratë, nënat në shtëpi janë garancia se shtëpia shkon drejtimin e duhur. Dhe ju e dini më mirë këtë. Si që dinë të gjithë burrat dhe djemtë. Prandaj këto votime kanë një rëndësi të madhe dhe të gjitha gratë dhe vajzat në këto votime duhet të shkojnë të kutia, sepse duhet të japin një mbështetje shumë fort këti transformimi historik, që ne duhet të konsolidojmë dhe të qojmë për para për të kryuar atë ekulibër domosdoshëm, gjinor, që është baza për të ngritur një shoqëri drejt dhe një ekonomi të zhvilluar. Nga ana tjetër, këto zgjedhje janë zgjedhjet më të rëndësishme në historinë e zgjedhjeve vendore në Shqipëri, po dhe zgjedhje politike, për fshatin. Njerëzit në fshat kanë votuar. Kanë votuar për kryetarët e komunave, kanë votuar për këshillat e komunave. Por edhe kur, dhe jo gjithmonë, për fat keq, po dhe kur kryetarët e komunave kanë qelluar njerëz që kanë dashur të bëjnë për komunitetin, nuk kanë arritur dot t'i përgjigjen kërkesave dhe nuk kanë arritur dot t'i ndalojnë plagët e fshatit të zgjerohen. Sepse tillë ka qenë Shqipëria, një shtet i çorganizuar në një hartë administrative komplet të papërshtatshme,
me njësi të vogla të coptuara, ku gjithë lufta është bërë se kush merë dhe kush jam merë tjetërit dimën ekonomike. Ndërkohë që sot fshati voton për kryetarën e bashkisë dhe për bashkinë e madhe, dhe sot fshati voton për të pasur nesër një mbështetje reale që nga hapja e kanaleve të ujitjes dhe quare e ujt në çdo parcel të kanalet punuese dhe gjithë pjesa e problemeve që shteti dhe qeveria në Tiranë do të trajtoj së bashku me bashkive dhe me kryetarët e bashkive për të qenë shumë më pranë fshatit dhe për të bërë që në çdo tokë të punueshme, jo vetëm të ketë ujë, po të ketë prodhim, përfitim, mishënje. Dhe mund të flasim pa fund për problemet dhe për nevojat, ashtu si kundër mund të flasim edhe për zgjidhjet. Por një gjë, besoj, s'kemi nevojë ta tjerim gjatë, që në të gjitha këto probleme, me të gjitha këto nevoja dhe për të gjitha këto zgjidhje, PD-ja nuk ka lidhje. Nuk ka lidhje, sepse fushata e tyre nuk ka lidhje. Sepse skuadra e tyre nuk ka lidhje. Sepse kandidatët e tyre nuk kanë lidhje. Sepse drejtimi i tyre nuk ka lidhje. Ndërkohë që ne jemi si ajo reklama. Nuk jemi më të mirët, po më të mirë se ne nuk kam. Gjitha këto, unë jam i bindur, se këtu në Malësinë e Madhe, ne ja u kemi bërë të letë, ja u kemi bërë të letë socialistëve, ja u kemi bërë të letë dhe demokratëve, ja u kemi bërë të letë gjitha tyre familjarëve që e kuptojnë në rëndësinë e bashkisë, dhe që duan që nesër familja tyre jashtë mureve të shtëpisë të jetojë në një vend më normal. Ja u kemi bërë më të letë sepse kemi zgjedhur njeriu e dur. Ja u kemi bërë më të letë sepse duke zgjedhur njeriu e dur, do a kemi shumë më të thjeshtë që t'japim dhe ne mbështetjen e dur. Prandaj, duke ju përshëndetur dhe duke kërkuar leje për të larguar nga ky takim entuziast, unë ju siguroj se duke votuar për Toninin, detyrimi im ndaj jush do të jetë aq i madh sa çdo të jetë koha e të gjitha ditëve, orëve dhe minutave që ne kemi në dispozicion për t'ju shërbyer ju. Pas më ndovli ndryshim. Ne nuk do bëjmë mrekullira. Unë nuk po ju them që votoni Toninin që të rregulloj cilësinë e diellit, siç thoshte një kandidat i PD-s. As po ju them votoni Toninin që ta bëjmë Malësinë e Madhe të dytën mbas Gjermanisë. Unë po ju them votoni Toninin që të bëjmë në 4 vitet e ardhshme për Malësinë e Madhe saç nuk është bërë në çerek shekulli Mars bashkë. Duke e përshëndetur, ju lutem flisni me të gjithë demokratët dhe bëja një të qartë që ata nuk kanë absolutisht asgjë për të humbur duke votuar Toninin. Sepse në fakt thjesht çdo vot e tyre që shkon për Toninin është një vot për të punësuar një krye shërbëtor socialist që të shërbej edhe demokratëve. Faleminderit. Tjetër themi që jemi
me fat shumë, por shumë me fat që kemi një kryebashkiak si zotin Tonin Marina. Një thëmë edhe një gjë tjetër, për të folur për Tonin Marina në dëmë mjafton të e gjithë jeta, por ti thëmë, kë është kandidati i duhur, njeri u duhur dhe kryebashkiaku i duhur për Kryebashkinë.